Deputetët e vetëvendosjes Ismail Kurteshi dhe Mytaher Haskuka kërkuan nga Ministria e Arsimit që të rriten investimet në këtë sektor. Në një konferencë për gazetar ku u fol për problemet me arsimin para fillimit të vitit shkollor, deputeti Kurteshi theksoi se ministria ka pasur shumë deklarata shprehëdhënëse për rritjen e investimeve, ndërkohë që ka ndodhur e kundërta. Arsimi ka mbetur keq dhe problemet vetëm sa kanë shkuar e janë rritur. Përkundër nevojave të mëdha që i ka arsimi, sidomos në ndërtimin e shkollave të reja, atje ku mësimi ende po zhvillohet në 3 ndryme e orë të mësimit po zgjasim vetëm 30 minuta, në kohën kur edhe vendet në rajon mësimin po e bëjnë tërditor. Kurteshi foli edhe për ndërtimin e qerdheve të reja. Ndërtimi i qerdheve të reja dhe përfshirja të gjithë fëmijëve, edhe në qerdhe, edhe në mësimin parashkollor, që tani më është dhore dhe obligim ligjor, do duhet të bëhet prioritet kombëtar dhe këtu të mos kursehen mjetet. Deputeti tjetër i vetëvendosjes, Mytaher Haskuka, tha se Prizreni aktualisht nuk ka asnjë qerdhe publike. Po nëse shohim në shumicën e vendeve jashtë Prishtinës, shumica e prindërve s'mund të gjejnë asnjë vend ku mund të çojnë fëmijët e tyre nëpër qerdhe apo nëpër kopshte dhe të sigurojnë arsimin parashkollor. Si për shembull në Prizren, që si qyteti më i dytë më i madh në Kosovë, edhe një institucion i vetëm që ka qenë publik, qerdhe publike, është komercializuar dhe kthyer në institucion privat, dhe tani më si për shembull qyteti më i madh i dytë në Kosovë nuk ka asnjë qerdhe publike. Ndryshe si investimet të tjera të nevojshme sipas tyre do të duhej të ishin edhe krijimi laboratorëve, kabineteve, ndërtimi sallave të sportit, investimi në përgatitjen e mirëfill të kuadrove, digitalizimi e kështu me radhë.